Dhe për këtë temë partitë opozitare kanë thirë për nesër seansja zakonshme në kuven, seansja uftua me kërkesë të grupit parlamentar të AK, se më nga 23 deputet në shkrues, shefi deputetet e kse partije Besnik Tahiri ka thënë se pas diskutimeve do të propozoj një rezolut që obligon qeverin dhe Ministrinë mbrojtjes të zgjithin urgentisht që është në funizimit me ushim dhe pa isi tjera të nevojshme për ushtrin, edhe kolegu i ti nga PDK-ja Abelar Tahiri ka reaguar për këtë shvëllim duke shkruar se dhe kur të alarmon për rezikun që vjen nga ushtrije sërbe dhe provokimet e tyre në distancën për 50 metra nga vje kufitare shtetit ton, fësëkëja balafaqot me problemet të shërbimit të ushqimit. Të hiri këtë gjendje që e të jo vetëm shqetsuese, por edhe pa pranushme, dërsa u shpresë ushtrije Kosovës është krenaria se cili qytetarë dhe si shtoj nuk duhet të vjetë në situatat të tila. Në lidhje me shuitat e ushtris, një deklarat